në këtë pjesë të këtij programi që është live, normalisht nuk mund të mungonte ajo që ka disa vite të mira që po konsolidohet në botë edhe pavarësisht se rrjetet sociale duke sigurisht kanë zier pak jashtë lojë, por në fakt kontributi është jashtëzakonshëm, jo vetëm si dokumentues, por edhe si një vlerë artistike e cila I shtohet planetit tokë dhe normalisht ne vazhdojmë kemi kureshtje për të ditur se cilët janë disa prej fotografëve, jo vetëm europian, jo vetëm amerikan, këta janë pjesa komerciale, e mirë sigurisht, po edhe fotografë aziatik, një kontinent I cili për mua përmban shumë të panjohura dhe normalisht shumë informacionet që te ne do të përcillen jo vetëm në përmjet fotografisë, po këtë temë vendosim që ta trajtonim sot. Disa prej fotografëve që unë në fakt u impresionova më sa pak sa kam lexuar për ta, por që më bëri përshtypje edhe truri I tyre dhe forma se si ata përpiqen që dokumentojnë imazhet që I përdorin për profilet e tyre artistike, janë edhe këto që do vinë si formë komentuese në këto momente. Ai që më bëri përshtypje në fillim ishte kinezi me emrin Kai Dong Dong. Lezon edhe emrat shumë mirë, përvec se jedhe shumë emrat sanuar pas kësaj përture, Visar. Nuk e di, shpresoj mos marrin telefon në një prej profesorëve të ambasadave në vendeve aziatike dhe të më kritikoj, po shpresoj që jetë vërtet kjo që thëti. Kënë fakt është mos shumë re, është rreth 45 vjeç, u andërsua në ushtrinë qlirimtare të Kinës, më bën përshtypje në fakt sepse kur ky kishte më shumë moshën e ushtrisë, normalisht jemi në vitet 2000 më pas, Por në momentin që u fut në ushtri, ky filloi të fotografon të ushtarët e ri që futeshin në ushtri dhe forma e tij e fotografisë quhej ndryshe dhe realitetet fragmentuara ose siç quhen këto ndryshe dhe fotoskulptura. Kështu ja ka vënë titullin ky art I tij dhe përzin dy kohë, përzin shkuarën dhe tashmen dhe sigurisht nuk fotografon vetëm këta djemëri që listohen ushtar, po fotografon edhe momente të tjera. Megjithatë, me këto u bëi famshëm dhe kishte disa ekspozita, një prej cilave në New York dhe tjetra ishte në Gjermani. Ndër shumë ekspozita që ka hapur nëpër muze të ndryshëm në botë. Dikush tjetër është edhe indiane me emrin Dafina Celami. Kjo ka bërë 12 libra me fotografi, 12 libra janë shumë. Shfrytëzon në fakt disa tema që janë shumë problematike në botë, siç janë edhe uria, fëmijët që detyrohen të punojnë dhe prostitucioni I portretizon kryesisht në shumë vende të Indisë, I cili është një shtet shumë I madh dhe një prej qyteteve ku kjo ka ushtruar dhe vazhdon të ushtrojë aktivitetin e saj është edhe Old Delhi, e kundërta New Delhi në Indi dhe punimet e saj kanë marrë edhe vëmendjen e shumë njerëzve të cilët I kanë çuar edhe në Hayward Gallery në Londër aty ku është edhe një prej vendeve me ekspozitat më të famshme në Europë. Shkojmë te Roberto Renhui, ky, shpresoj ta kem thënë mirë, përqendron në fakt te flora dhe fauna dhe ky përdor një lloj hile sepse ka fotografuar edhe 55 kafsh dhe qëllimi I tij është I bëjë njerëzit mendojnë se sa duhet I besojnë fotografisë, sa duhet I besojnë shkencës, sepse këto kafsh në fakt nuk janë vërtet, apo janë fiction. Dhe ky ka fotografuar një mënyrë të tillë realistike. Ta, I ka fotografuar në mënyrë të tillë për t'i nxjerrë jashtë realitetit dhe për t'i thënë njerëzve që njeriu në fakt I bën shumë dëm botës shtazore dhe bimore me eksperimentet e dëmshme dhe prandaj ky I ka fotografuar një realitet që njerëzit po t'i shohin live nuk është ashtu, në mënyrë që jo vetëm të marrë vëmendje si fotograf, po edhe të tregoj për aspektin e tij humanist. A nuk quhet kjo një Jo, nuk qëhet gënjeshtër, sepse qëllimi është I mirë, qëllimi është që të sensibilizojë njerëzit kundër krimeve të mëdha që bëhen ndaj motës shtazore, sidomos në Afrikë dhe në Azi. Hiroshi Sugimoto është japonez, dallohet që në emër. Ky përdor një aparat shekullit 18, është bashkëkohëzioni, por përdor një aparat para dy shekujsh, black and white, pa diskutim, dhe një pjesë e tyre që ky fotografon janë teatrët në fakt. Nuk e di pse ka zgjedhur këtë, por Kështu e ka menduar. Daido Muriyama është një japonez tjetër, dallohet që në mjembër dhe ky përfshin në artin e tij kontrastin midis nëpërmjet black and white, sigurisht kontrastin midis modernes dhe tradicionales dhe sigurisht teknikën e famshme wabi-sabi e cila thotë që e bukura qëndron në të papërsosurën.
150 libra, 100 ekspozita. Wow, shumë. Ekstremisht shumë dhe ka bërë revolucion 174 me fotografinë e re japoneze, New Japanese Photography. Një kinez tjetër është Lu Guang. Në 8 vjetën mori kamerën në dorë dhe filloi fotografojnë. Në 93-shin u deklarua freelancer dhe tematikat që trajton janë virusi HIV, varfëria, ndotja e ambientit dhe varësia nga droga. Në fakt për këtë qeveria kineze e ka censuruar dhe është ftuar jon kot edhe për loj politike në 2005 nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Kryesisht vendet që fotografojnë janë Tibet dhe Qinghai. Shpresoj ta kemi thënë mirë këtë. E kam thënë mirë apo jo? Mua më duket sikur i thua shumë saktë edhe nga dashuria që ke edhe sigurisht pasionin që ke për atë vend. Në Filadelfia dhe New York janë ekspozitat e dikujt që ka përfunduar në Kinë dhe pastaj në Amerikë studimet, Takasui, dhe ky fotografon në ambiente shumë të largëta, të cilat tregojnë për një historik të Kinës dhe për vende shumë të harruara, ndërsa i fundit është Nobuyoshi Araki, i cili është i vetë mësuar si fotograf dhe në përmjet stage photography ky ri reklamon edhe njëherë imazhet e fëmijërisë tij duke i përmbledhur një formë e cila normalisht është e re dhe i shef njerëzit në lëvizje, por edhe kundër imazhit që njerëzit kanë për Kinën komuniste, duke treguar që tashmë bota është revolucionarizuar për mirë. Këto ishin disa prej fotografëve. Mirë, shumë interesant fakt këto fotograf, edhe sigurisht që shpresoj që të ketë më shumë fotografë të rinj që sigurisht kanë në qendër të vëmendjes këto lloj tematikash jetësore. Edhe problematika që ka sigurisht jeta në ditët e sotme. Mirë, ne do shkoputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën e 5 të emisionit me një temë shumë interesante për vetëpërmirësimin, mos e mbisni.